Është arrestuar sot kryetari i komunës Eksamilit Besnik Abedini dhe përgjegjësi i urbanistikës Fatos Malaj. Burimet të drejtorisë së policisë së qarkut Vlorë bëjnë të ditur për Apo të News se sektori kundër krimit ekonomik dhe financiar në komisariatin e policisë Sarandë në bashkëpunim me prokurorinë e Sarandës ka nisur procedim penal për shpërdorim të detyrës të kryetarit të komunës Eksamil Besnik Abedini dhe shefit të urbanistikës Fatos Malaj. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se të dy zyrtarët akuzohet se kanë dhënë dhe kanë lejuar zhvillimin e 15 lejeve ndërtimore në kundërshtim flagrant me ligjin për planifikimin e territorit. Mësohet se këto leje janë dhënë gjatë periudhës 2012-2014. Njëtetori njëhet ndryshe edhe si dita ndërkombëtare të moshuarve. Qendra Polivalente Ditore Sarandë, një ndër të paktat në Shqipëri, çdo vit kushton një vëmendje të veçantë për këtë ditë të shënuar. Në mbështetje të plotë e prioritare të Bashkisë Sarandë dhe kryetarit të saj Stefan Çipa, si dhe Fondacionit Shpresë për Botën me përfaqësues zotin Fatos Demiri, sot u organizua një drekë në ambiente tek kësaj qendre. Të moshuarit e qendrës i përshëndeti fillimisht drejtoresha e institucionit Vanada Vejipi e më pas kryebashkiaku Stefan Çipa. Të nderuar të moshuar, sot është një tetori, dita ndërkombëtare të moshuarve dhe ne ju urojmë nga zemra gëzuar festën. Kalofshi ditë të bardha e të shëndetshme. Qendra Ditore Polivalente i ka kushtuar një vëmendje të veçantë kësaj dite, çdo vit dhe në kuadrin e kësaj feste dhe në mbështetje të plotë dhe prioritare të pushtetit vendor dhe qendror, gjithashtu edhe në mbështetje të Fondacionit Shpresë për Botën, përfaqësuesin e nderuar zoti Fatos Demiri, të cilin nuk e kemi sot për arsye familjare, kemi organizuar këtë drekë festive si dhe një ekskursion dy ditor turistik në Kroaci. Ju falenderoj njëkohësisht ju dhe të gjithë mbështetësit e kësaj dreke dhe të këtij ekskursioni. Njëkohësisht dua të falenderoj edhe stafin, i cili jo vetëm për sot, por gjithmonë tregon ndaj jush kujdesje, dashuri dhe vëmendje. Ju e meritoni. Faleminderit për atë që na edukuat dhe na trashëguat. Kalofshi sa më bukur. Të dashur banor të kësaj qendre të madhe. Pra të dashur prindër, të nderuar dhe shumë të respektuar. Është kënaqësi e veçantë për mua të përshëndes në këtë ditë veçantë, që është dita juaj, dita ndërkombëtare e të moshuarve. Sinqerisht, unë bëj shumë takime në ditë, punët e qënë të po, kur vi tu, ndjeve dhe shumë të lumtur, të se janë kujtime, ndjeve dhe më të ri, ndjeve dhe më të obliguar, që ne, brezat, duhet të jemi në shërbim tuaj, të kontributit tuaj. Dhe me këtë rast, të duhet përshëndesja edhe drejtoreshën e qëndrës, po gjithë stafën e qëndrës Polivalente, për misionin shumë fisnik, që kanë jemë në shërbim të kësaj qendre. Kujdesi për ju, që me thënë drejtën, unë personalisht, por edhe moralisht, mbure me kryetarët e tjerë, sepse është fat ju kemi në qytetin e Sarandës të qendrë të mirë organizuar, është detyrë e jona, është detyrë e kontributit që ju keni dhënë në vite për këtë vënd. Kujdesi Bashkisë Sarandë dhe imi personal do vazhdoj në rritje nga jush, por duke zbatuar edhe objektivin të qeveria Rama ka që në fund të mandati 4 vjeqar kujdesi nga të moshuarve duhet i barabart me kujdesin që kanë të gjitha vëndet më të zhvilluara të Europës. Pra ju dhe një të barabart me të gjitha vëndet të zhvilluara të Bashkimit Europian. Unë doja t'ju uroja
gëzuar këtë ditë të shënuar, jetë gjatë të lumtur, rrugë të mbarë në udhëtimin që do bëni, unë kisha dëshirë vetë të shoqëroja, por këtë herë do të dërgoj stafin tim të rreshtë në kabinetit, bile edhe pastrusë e mirën që kam, do vitë të shoqëroja atje së bashku për të festuar bashkarisht. Është gje veçantë, si kesh ma besoni, t'ju respektojmë dhe t'ju shërbejmë juve. Edhe njerë gëzuar gjithë. Gjithashtu, festa vazhdon me ekskursionin turistik dyditor në Kroaci, organizuar Enkas për këtë fest. U zhvillua në kalan veneciane të Butrintit panajiri i dyti kulinaris tradicionale i emërtuar arom tradite në Butrint. Panajiri u organizua nga Agjensia Joniane e Mjedisit, Medias dhe Informacionit, në kuadër të një projekti të mbështetur nga Shoqata e Ruajtjes së Mjedisit në Shqipëri dhe Parku Kombëtar i Butrintit. Si pas drejtorit të agjensis Ajmi, Shkëlqim Hajno, projekti Arom Tradite në Butrint ka për qëllim nxitjen dhe promovimin e aseteve të reja të trashëgimisë në Parkun Kombëtar të Butrintit dhe konkretisht promovimin e kuzhinës tradicionale që u serviret turistëve vendas dhe të huaj nga produktet e anvisave të qytetës së Ksamilit dhe më gjerë. Si pas Shoqatës së Ruajtjes dhe Mbrojtjes së Mjedisit Natyror në Shqipëri, organizat donatore e Ajmit, Arom Tradite në Butrint synon nxitjen e aktiviteteve të qëndrueshme me produkte tradicionale në Butrint dhe vetpunësimin e shtëpiakeve. Sipas drejtorit të Parkut Kombëtar të Butrintit Gjergj Imano, Arom Tradite u promovua si një aktivitet i rëndësishëm edhe në kuadër të ditës kombëtare të trashëgimisë, si dhe të projektit të Bashkimit Evropian Expo House, ku Butrinti promovohet si një nga 13 parqet e zgjedhura në hapësirën gjeografike të Adriatikut.